ca, ka rënd një virot shumë e keshë këto kote fundit, kështu që kini kujdes, unë kam 2 ditë që jam me 38 temperaturë. Me gjitha të, lukura kërkon kujdes, kështu që edhe luna po fle, unë po merë pak me vetën time, dhe vetë hidratohemi bashkë. Kam pasur pak si tharje lukure, pasi kam disa ditë që nuk jam marrë me vetën me thënë të drejtën, dhe nuk nga vendosu kremin e Aya Skincare, të që më në mrekullira. Aya Skincare është hidratanti imi preferuar, sepse është me përmbajtje ujore, nuk ta ndyros fytyrën, por ta hidraton super shumë. Që që marrë pak dhe vendosi. Nuk ka nevojë për shumë. Që që nëse e merrni, ju zjat goxha. Ndjeni freski në lëkurë.